Është krijuar Komiteti Rajonal i Luftës kundër Trafikimit Personave në qarkun e Korçës. Ky komitet do të kryesohet nga prefekti i qarkut Korçës Ardit Konomi dhe në të do të marrin pjesë përfaqësues të qarkut, bashkive dhe institucioneve vendore. Sipas prefektit Ardit Konomi, qëllimi i këtij komiteti do të jetë mbikëqyrja dhe bashkërendimi i veprimeve shtetërore dhe jo shtetërore për të parandaluar fenomenin e trafikimit të qenieve njerëzore dhe për të mbrojtur viktimat e trafikimit apo viktimat e mundshme për trafikim. Gjatë takimit u kërkuan mendime mbi format dhe mënyrat për të parandaluar rastet e trafikimit apo për të mbrojtur viktimat e mundshme, siç mund të jenë edhe rastet e fëmijëve që lypin në qytetin e Korçës apo edhe në qendra të tjera urbane. Sipas drejtores së Shërbimit Social Shtetëror Mariana Jorgji, fenomeni sot ka marrë një formë tjetër. Ky fenomen është, si të thuash, është kamufluar, ka marrë një formë tjetër. Nuk ka më prindër që, siç na thoshin në 2003-shin që unë po e marr fëmijën për arsye ekonomike, po e çoj për shembull në Selanik, sepse nuk kam me se ta ushqej dhe shfrytëzonte, ishte shfrytëzimi i hapur. Sot për shembull shfrytëzimi dënohet, është me ligj dhe prindja apo kush do tjetër qoftë, kështu që dënohet, ka masa, ka gjoba deri në ndjekje penale. Por mund të them që me këta fëmijë punohet shumë dhe këta fëmijë nuk tregojnë, sepse të gjithë fëmijët që janë në pedonale, të gjithë nxjerrin nga prindrit. Asnjë fëmijë nga ata po të intervistosh nuk shprehen që ne na nxjerrim prindrit, sepse din këtë pjesë, dënohen prindrit. Ne kemi pasur dhe rasti që kemi futur prindër në burg, por më vonë është lind pyetja çfarë do bëhet me këta fëmijë dhe me këtë familje. Sa do ndihmojmë, me çfarë do ndihmojmë që të dalë nga kjo situatë. Ndërsa nën kryetarja e Bashkisë Korçës Benila Themeli tha se synohet nisja një fushate ndërgjegjësimi që të gjithë qytetarët ta kuptojnë se dhënia e parave për fëmijët lypës do i motivojë ata akoma më shumë për të qëndruar në rrugë. Ideja është një fushatë ndërgjegjësuese masive për qytetarët për të mos i paguar këta fëmijë. Do me thënë, të gjithë ne ndihemi pa dashje na gjallërohet ajo pjesa njerëzore, kur shikojmë një fëmijë që të zgjat dorën, dhe pse parimisht mund të jemi kundër, ai 200 lekë shiton që i hedhim në dorë, në fakt është ai që e stimulon që ai të dalë përsëri. Dhe ne kemi tentuar me për masat vogla dhe jo me sukses, disa vjet më përpara në bashki, unë do ta kem një nga propozimet që mbase personin e insistë mbrojtjes për fëmijët që unë do ta propozoj për në grupin teknik, ta sjell të propozim dhe ta bëjmë masivisht në të gjitha bashkitë e qarkut si pjesë e punës të këtij grupi që u ngrit sot dhe them që do të ketë shumë efektivitet. Jetë një fushatë e madhe sensibilizuese në mënyrë që njerëzit të ndërgjegjësohen që e stimulojnë lypjen edhe keq trajtimin edhe rrezikun e këtyre fëmijëve për të qenë viktima të mundshme të trafikimit apo të abuzimit. Komiteti Rajonal i Luftës kundër Trafikimit Personave pritet të miratojë edhe një rregullore për funksionimin e tij, ndërsa në takimet e ardhshme do të bëhen publike edhe hapat e mëtejshëm që do të ndiqen për të parandaluar rastet e mundshme të trafikimit.